qendrështar dhe qendrështar të pamposhtur, misionar dhe misionar të kauzës së lirisë, kauzës së dignitetit, kauzës së interesit kombëtar të shqiptarve. Përshëndetjet për zemër të oratorëve të kësaj tribune të fjalës lirë. Me protestën tuaj për kauzën që ju mbroni, ju qëndroni në lartësinë e idealeve më fisnike njerëzore, idealeve të lirisë, idealeve të dignitetit. Me qëndresën tuaj të pamposhtur, ju frymëzoni në këtë betejë kundër diktaturës së bazuar në krimin, drogën, vjedhjen e qytetarëve, qëndroni pararendës të rikthimit demokracisë në Shqipëri, të triumfit të opozitës, shtetit ligjor, begatisë së shqiptarëve. Të dashur miq, çdo ditë që kalon para shqiptarëve dhe botës, del gjithnjë më e shëmtuar, fytyra e vërtet, pamja e vërtet e narkoshtetit shqiptar, e narkodiktatorit që një ditë falënderon Vladimir Putinin, gjelatin e popullit Ukrainas, ditën tjetër falënderon presidentin e Komisionit Europian për negociatat me Shqipërinë. Çdo ditë që kalon bëhet më i madh numri i shqiptarëve, por dhe njerëzve të lirë në Europë dhe në barë botën, se Edi Rama dhe regjimi i tij përfaqëson diktaturën më të shëmtuar, shtetin e vetëm të drogës, krimit dhe vjedhjeve të qytetarëve në Europë. Çdo ditë që kalon për shqiptarët bëhet e qartë se kjo diktaturë nuk ka të ardhme, se kjo diktaturë do përfunoj aty ku kanë përfunuar të gjitha diktaturat, në banesat e turpit të historisë, kombeve dhe njerëzimit. Qytetarë dhe qytetare, si shoqëri shqiptare, në raport me këtë koncept, kemi një problem. Dhe ky problem qëndron në faktin se një gjeneratë e tërë ka patur fatin e madh të mos jetojë një ditë në diktaturë. Kurse gjeneratat para saj që kanë përjetuar diktaturën më staliniste të Europës e kanë të rënjosur në kokë se diktaturë, si diktaturë e tillë mund të jetë vetëm diktatura komuniste. Në mënyrë të përsëritur kam cituar para jush një shkencëtar, një historian shkencëtar të madh, Samuel Huntington, i cili pasi studioi diktaturat gjeti
se diktatura e bandave, e narkodiktatorve, është forma më shëmtur, më egër e të gjitha diktaturave. Do më lejoni sonte t'ju sjell për këte faktet që një projekt prestigjos botror paraqet mbi gjendjen e ligjit dhe shtetit në botë. Sipas këtij projekti në vitin 2024, kufizimi pushtetit në Shqipëri është 10 shkallë më poshtë se në Vietnamin komunist. Pra miq, edhe Vietnami është shtet një partiak, nuk ka opozit, është shtet i monizmit me kushtetut, i Partisë Komuniste të Vietnamit. Megjithse është shtet një partiak, përsëri ndarja midis parlamentit, ekzekutivit e të tjerë, qëndron 10 shkallë më lartë se në Shqipërinë e narkoshtetit, ku narkodiktatori kontrollon 10 herë më shumë pushtetet se sa diktatori komunist i Vietnamit komunist. Të dashur miq, të shohim pak zbatimin e ligjit. Së bashku kemi denoncuar aktet e satelitit Putinit Lukashenko. Por ja që projekti botëror i drejtësisë për 2024, zbatimin e ligjit, e nxjerr Bielorusin 6 shkallë më lartë, më mirë, se Shqipërinë e Lukashenkos Ballkanit. Për ata të cilët kakarrisin në për studio, duke bërë si Miran me zero karakter avokatin apo lejfend Edi Rams, u them pra dhe njëherë se në zbatim në ligjit Bielorusia Lukashenkos në shtetin ligjor është 6 vende, 6 shkallë mbi Shqipërinë. Miqtë e mi, po në të drejtat civile të qytetarëve, në të drejtat civile të qytetarëve, vjetamezt në diktaturën komuniste të Partisë Komuniste të Vietnamit qëndrojnë për respektim në tyre 6 shkallë, më fani 5 shkallë, mbi narkodiktaturën e Edi Rams, mbi narkodiktaturën e Edi Rams. Po si qëndrojnë ndërhyrja në vendimet e gjykatave, në çështjet civile,
Bangladeshi